Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat ka proceduar dy punonjës policie për shpërdorim detyre, pasi një i shoqëruar për dhunë në familje u vetëvar në paraburgim. Në datën 1 gusht, në mbrëmje në ambientet e dhomave të shoqërimit të drejtorisë vendore të policisë Durrës, nga personeli policor u gjet i vetëvaru, shtetasi me inicialet TT. Ai ishte shoqëruar për rreth 3 orë si i dyshuar për veprën penale dhunë në familje nga policia lokale. Familjarët kishin denoncuar dhunën e 52 vjeçarit nëpërmjet një telefonate në numrin unik 112 dhe policia kishte ndërhyrë menjëherë. Nga timet paraprake të shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesat, rezulton se viktima ka qenë në efektin e pijeve alkolike dhe akti është kryer në kohën kur familjarët e tij po shpjegonin në polici rrethanat e ngjarjes për dhunën në familje. Në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës, të pranishëm në vend ngjarje dhe veprime procedurale, vazhdojnë të kryhen hetime për të zbardhur të gjitha rrethanat dhe zbatimin e procedurave standarde nga punonjësit e policisë. Por punonjësit e policisë me inicialet AC në funksionin e ndihmës specialistit në zyrën e informacionit në drejtorinë vendore policisë Durrës dhe GB me detyrë specialisti policimit në zonë, si dhe struktura policore të cilat sipas funksionit organik dhe procedurave standarde ngarkohen me përgjegjësi të veprimeve konkrete që lidhen me menaxhimin e kësaj situate, po kryen hetimet për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Ndërkohë, Drejtoria e Standardeve Profesionale në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit ka nisur hetimin disiplinor për të nxjerrë përgjegjësitë në zbatimin e procedurave standarde.